Qeveria Rama ka propozuar së fundmi ndryshime në ligjin e të përndjekurve politik, duke sjell kështu një regres të madh në procesin e dëmshpërblimit financiar të tyre. Ky ligj që propozon Rama ignoron rregullat e trashëgimisë dhe parashikon që pjesën takuese që u takon familjarëve të të përndjekurve politik që nuk jetojnë më, tashmë e zhvat Rama dhe e fut në buxhetin e shtetit për ta përdorur për koncesionet korruptive të tij. Ligji, ky ligj deformon mekanizmin e shpërndarjes së dëmshpërblimit, duke e hequr dyshemen dhe duke përcaktuar në vend të tij një tavan për dëmshpërblimin vetëm prej 1 milion lekësh. Po ashtu me këtë ligj i hapet dera qeverisë ta rishikoj edhe njëherë dëmshpërblimin e marrë nga të përndjekurit, që do të thotë se edhe ata të përndjekur, familjarët e tyre, që janë dëmshpërblyer, duhet të rrinë tashmë me panik se qeveria mund vendos kthimin mbrapsht ose rishikimin e dëmshpërblimit të marrë deri tani. Ligji dhe justifikimi për mungesën e parave është një shuplak e radhës për çdo të përndjekur. Teksa Rama shpenzon ai vetëm për luks plot 11.3 miliard lek, aq sa është edhe fondit për ndjekurve politik. Vetëm dy agjenci qeveritare, AKU-ja dhe AKT-ja, njëra për mbrojtjen e ushqimit e tjetra për turizmin, i kanë harxhuar buxhetit të shtetit vetëm për dy limuzina plot 188 milion lek. Gjatë vitit 2018, qeveria Rama ka shpenzuar plot 25 milion euro për blerje apo qira makinash për qeveritar dhe zyrtar të saj. Ndërkohë që prej vitit 2014 deri më sot, vlera e shpenzimeve të luksit kap shifrën marramëndse prej 61.2 milion euro.